Në 106 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, parlamenti ka hapur dyert për të gjithë qytetarët, të cilët kanë mbërritur nga e gjithë vendi. Ashtu si politikanët dhe qytetarët preferojnë më shumë postin e kryeministrit, kryetarit e parlamentit dhe të ministrave në sallën e kuvendit. Në kohën kur kreu i qeverisë në Vlorë po merrte pjesë në festimin e 106 vjetorit të pavarësisë, në sallën e seancës së mbaj rat për të ulur në vendin e tij. Kjo është vendi më i preferuar për gjithë, gjithë synojnë atë. Por historia ka treguar se në Shqipëri nuk e kanë njerëzit e denjë dhe duhur. Në mesazhin për ditën e flamurit, qytetarët urojnë që vitin e ardhshëm vendi ynë të marrë një përgjigje pozitive nga vendet e Unionit. Vitin tjetër të jemi sa më shpejt në Bashkimin Evropian dhe gëzuar ditën e flamurit. Me këtë politikë që kemi, ta çojmë vendin më përpara dhe të ecim sa më shumë sa më drejt sukseseve që do ky popull dhe ky vend. Parlamentin kemi syt edhe mendojmë të ardhmen jo vetëm tonën, por edhe fëmijëve. Me dyert të hapura për qytetarët ku vendi shpërndau bluza për të pranishmit, për të sensibilizuar qytetarët për mbrojtjen e midisit, edhe gjatë sejtës qytetarët të kenë mundësi të vizitojnë parlamentin nga ora 17 deri në orën 19.